به داشتم کور کیت اکان داشت پیغمبر رسول الله علیه و آله مدیه اده جرات این گورتا اکان داشت پیغمبر رسول الله علیه و آله محمد صلی الله علیه و سلم کو اندر به جامین مدینه اکشته مار نی تونگ نی ترونگ اده کشته ندو پسه چه me hip në trungën manal e me majt hudve muslimanve sa pas më ndërë se këmë ndërë që është gjami edhe gjamija tjera trungë, një copë gru veç me hip manal që me pa njerëzit edhe majt i një ko një ashab zdruhta kure pa trungën tha së është heshëm kjo e boni një mimber tre shkall dvogër, modest që me hipe nga meri sallallahu aleyhi sallam edhe një drejtu muslimanve me hutbe e morën trungun e ndjerën edhe e vëndun me mberin e ri tu ka përsi sahabët e një një zhurm e një një rënkim e ri një bëlvzim të një rasullallah apo njën druni për rënkon druni për bëlvzon Druni për qanë Pse Pse u ka dërgu për për nga meri Sallallahu aleyhi vësallam Drun Objekt ingur Që s'ka ndjenja Si pas shkencës S'ka emocione A njëriu Për gjërave cilët dhe allot Janë emocionet Janë ndjenjat Subhanallah A i nabo ma ngurt se druni A i nëmbo ma pa emocione se druni, druni rënkonte, bërbëzonte dhe qante, e shkoj për nga meri sallallahu aleyhi sallam dhe ju afru dhe për qafu. E unal, e thot për nga meri sallallahu aleyhi sallam, mos ta kësha për qafu, kështë e me vazhdu me rënku ala. Ku e në të emocione edhe atyre adeteve dhe zakoneve që ka nëherë mundona mi qinë shesh? Dalimi mam Fëtë Hasan Basriu Rahimullahu Teala për këtë rast Gjeku e tregon të këtë rast qante dhe thoshte druni u përvallik e për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e qka me të halli jon e qka me të puna jon